Përshëndetje për të gjithë televizionistët e Nikos dhe Meladin. Shpresoj kjo që gjerim të gjithë gjithëve shëndoshe mirë në për familje të juja. Hajde.
po të shkoj E si ditë e natë Pysin zonsht e marit Nuk më lere hatë Pysin atëm pysin Si kur nuk e din Ku shkojnë Prishtinasë Se Prishtin nuk rin Pysin atëm pysin Si kur nuk e din Ku shkojnë Kosovarë Se Kosovë nuk rin Ka do që të shkoj, jam njeri papat Ndrat për atë ben, nuk më lere hat Zojnë ato zojnë, dhe si kur e din Zemra i me thot, do të thehem Prishtin Do të thehem Prishtin, do të thehem Prishtin Ka do që të shkoj, jam njeri papat Ndrat për atë nuk më lere hat Zojnë ato zojnë, dhe si kur e di Zemra i me thot, do të kthehem Prishtin Do të kthehem Prishtin, do të kthehem Prishtin që në shkoj e si dit e nat pysin valt e deti nuk më lere hat pysin ato mbysin si kur nuk e din ku shkojnë ulqinakët se në ulqin nuk rin pysin ato mbysin si kur nuk e din ku shkojnë ulqinakët se në ulqin nuk rin Gadon që dhe shkoj, dita mbëhet nat Pysin zësht e malit, nuk më lere hat Pysin ato mbysin, si kur nuk e din Kushojnë Prishtinasë, pse Prishtin nuk rin Pysin ato mbysin, si kur nuk e din Kushojnë Prishtinasë, pse Prishtin nuk rin Ka do që në shkoj, njeri papat Ndrat për atë ven, nuk më lere hat Zojnë ato zojnë, dhe si kur e din Zemra i me thot, do të thehem Prishtin Do të thehem Prishtin, do të thehem Prishtin Ka do që në shkoj, jam njeri papat Ndrat për atë ven, nuk më lere hat Zojnë ato zojnë, dhe si kur e di Zemra i me thot, Prishtin do të vi Kosovë do të vi Do të kthehem në Prishtin Shpirto me zi po pres Ty
me dva Pak me pije shumë me udhash Të di bash, jet dhe ba Tadu, tadu, di zemër Tadu, tadu, di shiri Tadu, tadu, shikimin Qishpon, qirpon, ma qëtimin Tadu, tadu, e tadu, tadu E tadu, tadu, shikimin Qishpon, qirpon, ma qëtimin Me padurim Të jetoj sa jetëri I kujtoj me mal U vjet në agim Këmë t'i val, lullem për shafim Si zanë malje, trubin si zelvim Syrin zjarëke, buzën si që në shim Pajmi dhe flako malitim Trëna filen volume ves Në këtë nato pagim Putjen tam dhe pohe pres Prerit tim nuk qenë piklim Do të shkien dashurim
e atrez në padurim të jetojmë sa jetëri. Trata filhe molhou me des, na gatna to vagin, fui entrando de pobres, treinante no cheviclim, quando chinda churi, e a três de padurim, feito em saieterim, e mora ruga per piscina, vou per piscina, per piscina, a ti é canje sosnin. Vou dizer sozinho, dizer sozinho. E mora ruga per Pristina, vou per Pristina, per Pristina. Tada coio na lintim, vou na lintim, na lintim. Me Pristina a te escoi, tu a na lintada coi. Në Prishtinë dua të vi, se ma disfon të ri. Në Prishtinë dua të shoj, dua lalin të takoj. Bo në pej dua të vi, se ma disfon të ri. E mora rrugë në përpej, o përpej, o për Mitrovic. A ti e kam gjithë sosnin, o gjithë sosnin, o gjithë sosnin. E mora rrugë në për Gjakove, o për Prishtin, o për Prishtin. Dashurin, po dashurin, o dashurin. Në Prishtinë dua të shkoj, dua lalin të takoj. Mitrovic dua të vi, se vati s'po mund të rri. Në Prishtinë dua të shkoj, dua lalin të takoj. Mitrovic dua të vi, se vati s'po mund të rri. Po doa të rëkiti këtu edhe për juve, atmosferë ka pasë mrekullueshme, e di që edhe shikuesit tani këto momente i janë knaqë bashkë me neve, sepse komentet janë përshëndetje për Zvicrës që, përshëndetje për Një Kafe me Lavin, na knaqet me muzikë, bravo, halal, Jukov, kështu që 7181 veta që e një konë bashkë me neve, faleminderit shumë. Unë jam këtë pjesë shtëpisë Dara, jam këtë pjesë këti shankut këtu ku jam, ku Albanin e presë që të vjenë të të ullit të afer me jenë, sepse dhe ta kemi edhe një bisedë bashkë me Albanin. Faleminderit i thëmë gjithë atyre të cilët faktikisht janë bashkë me mu. Alban, Golden Eagle e ki për para, që tash për ta bi edhe një full energy. Një opës fis kafe, kështu që në karikat e binit, je ullë karikat e binit, Lakeside Hotelin ki më ardhë me shiju në Vërmiz që është me pesyje, me orokohën këra me fliturur në deti ku do, edhe me në mënjemi kështu. Jonë bashkë me atatë faktikisht cilët janë gjdo jo pjesë e pandashme imja, që edhe këto krejtë komplet që të i kena, erdha povikate. Po vika ti po dalë në atë pjesën atona, unë edhe një repëtëm, faleminderit shumë për atmosferën, faleminderit edhe djemëve, të bendit tëndë, apo të grupit tëndë që janë të mrekulueshëm, janë të mrekulueshëm. Besoj dhe uroj që kemi më pas një të djelen, në distancë, se atu të shpëmije. Jo. Unë thash atu të shpëmije, a jo. Në thonë drejten, jo, më frigu prej kësaj farpune, se bedi për qëfar arsye për thu, por... Nuk është që këmë, edhepse jemi përfshin nga një virus i cili nuk po e shojmë, po frigohemi prej ti.
Me gjitha të pënduket që ka fillu veç më stabilizu gjendja dhe shpresoj që shumë shpejti këta jemi në normalitet. Une prap po vazhdojmë për me tonë që panik jo, ama kujdes dhëtë në pas maksimum. Se po e flasë dhe me tonë të kujdesi maksimum për shkak realitetin dhe risa hyna dje vetë në infektive. Dhe ta shëfosh realitetin që ata cilët fakt kanë probleme shëndetësore edhe po I kapi virusi atëherë veç I bën për me shku drejt infektives. Unë pse po e thëm, pse pa kujdesin shumë të malë të e marë për asysh se unë e di vetë dhe isha mrenda për mrenda se kapacitetin sa e kemi ne në Kosovë, spitalit se e kemi ne, që ata dhëtë me posë në një kujdes më të malë, për ata, për familjet, sidomos për familjarë. Pikrish që ka qenë është ta përgjithsia me madhe që e kemi pas kësa herë, sepse nuk ke pas përgjithsi vetëm për vete, mirë po nëse ke pas përgjithsi dhe më thamë për matë më shumët, për familjarët, për në tonë që e kemi naturisht mosha matë shtyra, dhe ka qenë hera e pas që nuk ke dhamë përgjithsi vetëm për vete. Qështë e kalove komplet këti? Me të thonë drejtën, fillimisht ka qenë pak matë frikshme, në aspektin se nuk e dishim se me qka kemi të bojmë, po me ndenjë gjithë botën ka qenë pak ma panik, mirë po me kohën filloj të zbut edhe masat, edhe ekspertët natërisht, fillon me nga të regu se ishim gjithë kohës, të I po lajme, të s'kishim edhe qka me bo tjetër besa, edhe ishim ekspertët cilët tonin se edhe po thonë, vazhdojmë në thonë që po zbutët virusi, pe hupat forcën, kështu që le shpresojmë që sa ma shpejt t'i kthejemi normalitetit. Mu më vjerë mirë që mas parti ti ki hup kilogram gjatë karantinës. Edhe pse... Kom pas frigën që do të eksplodoj për petës mi bo. Edhe pse shikus e mi, dhe më tonë kur nuk e harojnë atë premtimin që ki bo, edhe që pak ti ki hup. Po që ata bënduja, po djegës. Edhe që ki hup, edhe pse nuk I kemi bo publike, po ti pak ti kisht e ki përmbajt dytyrimin. Spota qare, fjolla publike. E ki që fjolla për shumë se e ki hup pikrisht atë speed që duhesh me hup kilogram, po karantina të ka bu mirë edhe hup e kilogram. Alban, unë e di që u thash edhe në fillim të misionit, je aktiv, ashtë ma te për që për jullën e verës, për jullën e vitit ri ki pas, kemi pa me Afrimu që I qenë, kemi pa me Kaltrinën, prap që vazhdojnë, ajo, tradita, kështë që nuk jenë dalë edhe me bashkëpunimet, me kongët. Po, natërresht, në punësi si këngëtar duhet me qenë gjithmonë një update me bo projektet, do më thonë edhe viti kjoj vetë, do më thonë që edhe pse qoftë në mandryshë, se 2020 asë filloj bashmirë me këtë virus, me gjitha to, projektet gjithmonë duhet me qenë I përditësuar me sjellë projektet reja që njerëzit me pasë me qka me ndëgjua dhe me qka më knoqë, kom pasë fatin që edhe me Kaltrinën njemi pritë shumë mirë edhe kësaj radhe, po ashtu edhe me Afrimu që ishin të madhe në Afrimin, me cilin ka qenë knasi bashkëpunimi me të, edhe jemi prit një aftë mirë. Po ashtu kom pas edhe projektet personale, cilat janë prit një aftë mirë, edhe natyrisht kjo është aja që mu më bënë mu ndi mirë. Kisha pas që avim përshëndet edhe djemët grupin tim Leartin, Gagin, Festonin, po ashtu Vlantin, Fidonin, me cilin zakonisht jemi bashkë ku performojmë, Në kishë marë mali me performu live, se përveç në salon, se më dhëmë gjumit me fmi, dheri sa veshin s'kishin ku me këndu, ma. Me gjitha ta, shpresojmë që shumë shpejt dhe të filloj me mramje, me ahenqe që të knaqim. Po urojmë edhe po shpresojmë edhe nuk po të abaj të pytjem, përshkak që në fakt unë dhe ta kem edhe sot ministrin e shëndecis. Le të shpresojmë që ka diçka tre. Që ka diçka tre, po urojmë edhe po besojmë edhe pse në fakt kësht kujdesi du të me konë në maksimum. Kujdesi maksimum edhe ashtë ma te për unë përjetom edhe pse po... Shumë e shumë fjallë jëmë bo përshkak darsmave, pëse darsmat, pëse kështu, po unë në darsën pati nuk shkon kërkosh. Absolutisht. A shkon pati një me? Jo. E kështu që ti, a I zëtnija, a I darsme se din kërë në ka pasë më rendë, dhe se një infektuaj ti din kërë shion kërë. Absolutisht. Kështu që na përshkojmë në për lokalir, dhe nuk për edhim dhe tonë, a ka... Kja është bërë shumë zhurëm, nuk po futë ma fel me me dhonë kajje tjetër kësaj, me gjitha të edhim që edhe ministri nuk e ka letë, është përgjithsi shumë e madhe, edhe me lëshu gjitha me gjitha të, nëse jam pje kushtet, më mbajt për shumë në për lokale me 100-200 veta që po e shofim gjitha ditë edhe pa distancë, absolutisht, me ndoj që është pa drejt me nau mohu edhe neve drejta e punës, edhe njerëzit kanë që se edhini që dasma është tradicional edhe bat në janë njetë, edhe ndaj dasmorëve është pa drejt, me gjitha të duhet me po njerë më pje kushtet që mos të ketë infektuar edhe pasaj bashkëdojnë. Ajo është uralilëse, zingjiri, ku në faktikisht në shpesh herë e thëmë se zingjiri është maj madhe
ku në fakt i ki restoranin, i ki mishin, i ki lëngun, i ki kamarierin, i ki frizerin, i ki grimerin, i ki kostumografin, i ki fotografin, kameramanat, produksionin. Edhe ata që punojnë tokën po i prek, do me thamë, dhe njerëzit që po merën me elektronikë, që s'kanë bojnë fare me dasma po i prek, që po kemi kontakt çdo ditë, e prej çdo lloj biznesi në Kosovë. Po sa një ndryqim me ardh, një ndryqim me pas në ndasëm a ndryshe, kështë që elektricisti duhet në ardhë, kështë që lidhën që shkate. Neve nuk kanë gjukë neve këngëtarve që ju s'po do një, adi mos më majtë dasëmat. Absolutisht jo. Ju, nuk isha pas që atë më rëzikua asë juve gjithmonë, ju e hani ato, edhe mos më majtë dasma, edhe ju e vi meni këjtë pare, dhe me tonë këjtë fokusimi është dhe me tonë ishte këngëtari. E nuk e din që faktikisht kjo, ju jeni ata pak që për kërkani, mi ndimu edhe të tjerve. Absolutisht. Edhe mi ndimu të tjere. Këtë ras me ndimu edhe mu. Se faktikisht të isha së përmi mishë. Dhe të shpesojnë që bëhat mirë dhe jam optimist që besoj që këto ditë do të kjetë diçka të mirë. Alban, dita ndërkombëtare e muzikës sëtë, krejtë botën. Dita ndërkombëtare e muzikës, dita me e mirë në botë, ku ka me mirë se me muzikë. Kështu që ne e kemi ndarë gjithë mërë. Që nga vitin 1989, se hyna pak u interesova, dhe nga Ministri Kulturës Fransës ishë shpallë dita ndërkombëtare e muzikës. Kështu që letë shpresojmë që si vjetë në murë pak si keqë këtë dita e muzikës, mirë po vite e tjera mos kemi makë si të lashës e që kemi pas si vjetë. Besojmë në rojmë që edhe ndarja e qmimeve që u bëpë i ministris, që një kodë saktume, kur kalion pandemija, ka më organizu një ceremoni se Vlora nuk e lenë. Vlora, unë mundu dhe me thonë në shej respekti, faktikisht edhe për këta personalitetet cilë faktikisht humben jetën bashkën pikrisht në kohën e pandemis, unë mundu mi respektu edhe mundu dhe me thonë që me organizu një simbolik të vogël, diçka për me bukra. Shkëm të tributi madhë i atyre që e meritojnë mi shpërbly, natyrisht në rëthana matë mira, e meritojnë mi shpërbly edhe letë shpërcojnë që kemi gjithmonë muzikantë që sielin muzikë mirë. Unë për të falenderoj, Alban, shumë. Nuk i djetë, mësë me hekë një njështë këto, së si djetë, heqë, bëma ki, unë i thëmë, edhe pse është storia prej atjetë, dita e muzikës, është kështë që si djetë dherim fund, që ka hamë vjenë minisi, asë më vjenë, kështë që vjenë një kom juve, fullaj, për borë. Me plesu minusi. A njështë më përshëndetë, prosë ndërshë atjetë. Nështë si djetë, heqë, bëma ki, si djetë, kur.